Charles Kapshën ishtë drejtori qështjive europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të SBA-s, beson se veprimet e qeverisë Kosovës në veri të vendit janë të motivuara nga politika e brendshme dhe theksoj se ato janë të rrezikshme për Kosovën. Si pas ti, Kryeministri Albin Kurti duhet të balancoj ushtrimin e sovranitetit me synimin për të normalizuar marrëdhëniet me Serbinë dhe për të bërë vend antar i Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Unë mendoj se politika populiste e Kurtit është dritë shkurtër, sepse ajo minon mbështetjen e Kosovës në bashkësinë ndërkombëtare dhe nuk ndihmon për ta çuar përpara dialogun me Serbinë. Përkundrazi, e kthen atë prapa. Këto janë gjeste dhe manovra në funksion të politikës së brendshme, të cilat edhe mund të jenë të mira për fatin politik të Kurtit, por nuk janë të mira për Kosovën, deklaroi Kapçën duke shtuar se Kosova dhe Serbia kanë zgjedhje të vështira për të bërë. I pyetur nëse mund të ndodhë që SBA dhe Unioni Evropian t'i kthejnë shpinën Kosovës, ai deklaroi se situata është një pikë kthese në mbështetje e perëndimit për Kosovën, por është e rëndësishme që qytetarët e Kosovës të kenë parasysh faktin se po të mos ishin përpjekjet e Shteteve të Bashkuara, përpjekjet e NATO-s dhe partnerëve europian të Amerikës, Kosova ndoshta nuk do ta gëzonte pavarësinë sot. Sipas tij, hapat që po ndërmerr Kurti nuk janë të paarsyeshme për nga këndvështrimi i ushtrimit të pushtetit sovran. Edhe atë që po bën Prishtina do ta bënte çdo qeveri sovrane. Por problemi është se Kosova nuk gjendet në një mjedis të qetë. Ajo gjendet në një mjedis të tensionuar, në një rajon të vështirë, në mes negociatave shumë të vështira me Serbin për njohjen e saj, për hyrjen e saj në bashkësinë ndërkombëtare të kombeve, si një vend që do të pranojë nga të gjithë. Në rrethana të tilla unë mendoj se i takon udhëheqësit, kushdo qoftë ai, që të balancojë ushtrimin e sovranitetit, të drejtave politike dhe ligjore, me synimin për të normalizuar marrëdhëniet me Serbin dhe për të bërë vend antar i Bashkimit Evropian dhe NATO-s, theksoi Kapçën.